Në Shqipëri, presidenti Bujar Nishani dekretoi sot në postin e prokurorit të ri të përgjithshëm drejtuesin aktual të Inspektoratit të Deklarimit të Pasurive të Zyrtarëve të Lartë, Adriatik Lalla. Vendimi i tij erdhi pasi mandati i prokurores së përgjithshme Ina Rama u konsideruar i përfunduar në 22 nëntorin e kaluar. Kandidatura e zotit Lalla duhet ta marrë tani edhe miratimin e parlamentit shqiptar. Të ndjekim kronikën e korrespondentit ton në Tiranë, Armand Mero. Presidenti Bujar Nishani mbylli sot dilemat dhe hëmendjet që shoqëruan emrin e krye prokurorit të ri të ardhshëm, që kur ai deklaroi publikisht se prokurori aktual e përgjithshme Ina Rama do të linte postin. Ishin të shumtë ata, veçanërisht nga opozita, që pante ky vendim rrezikun e vendosjes në krye të organit akuzës të një njeriu që mund të kishte lidhje me shumicën e djathtë në pushtet. Me emrimin sot të zotit Adriatik Lalla, presidenti duket se ka mbajtur fort parasysh këtë hëmendje aq më tepër që edhe Turqia ndërkombëtare, si nga Bashkimi Evropian ashtu dhe nga Shtetet e Bashkuara, ishte shumë e lartë në mbrojtje të pavarësisë së këtij institucioni. Zoti Lalla drejton prej 4 vitesh Inspektoratin e Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, post të cilin ai mori në tetor të vitit 2008 duke e patur mbështetjen në parlament edhe të opozitës socialiste, fakt të cilin presidenti Nishani e ka përdorur edhe si argument për të shpjeguar zgjedhjen e bërë. Ndërsova zgjedhjen e tij konsensuale nga Kuvendi i Shqipërisë në pozicionin e inspektorit të përgjithshëm të Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, institucioni i cili nga partnerët e ndërkombëtar është vlerësuar si i konsoliduar dhe i pavarur, shprehet presidenti në relacionin shpjegues dërguar parlamentit. Socialistët nuk janë shprehur ende zyrtarisht lidhur me kandidaturën e zotit Lalla, ata kanë kundërshtuar vendimin e presidentit për largimin e zonjës Rama. Sipas socialistëve, mandati i saj 5-vjeçar duhet të llogaritej nga momenti hyrjes të fuqi të ndryshimeve kushtetuese të majit 2008, të cilat përcaktuan dhe afatin kohor të qëndrimit në detyrë të prokurorit të përgjithshëm, i cili deri atëherë ishte i papërcaktuar. Presidenti nga ana e tij vlerësoi se mandati 5-vjeçar llogaritej nga marrja e detyrës në nëntorin e vitit 2007, por këtë qëndrim opozita e cilësoi si një atentat ndaj kushtetutës. Zoti Lalla, i cili duhet të presë votimin në parlament, vjen nga një karrierë pikërisht në radhët e prokurorisë që prej vitit 1998, ku ka shërbyer në disa qytete dhe deri si numri 2 i prokurorisë së Tiranës dhe kryetari i Këshillit të Prokurorisë deri në momentin e zgjedhjes në krye të Inspektoratit të Deklarimit të Pasurive. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.